sa i madh jo shef për ditë. Me tonë të ashpra për më shumë se një orë, ishe leatët e Dirama dhe Vangjel Dulje debatuan për problemet e komunitetit të Himarës, të ngritura tashmë në nivel shtetëror mes Shqipërisë dhe Greqisë, duke u nisur nga protesta himariotëve. Deputeti Dulje quhet Dirama aventurier që po fut Shqipërinë në konflikt në shtetin grek. Ne kemi një aventurier në krye të qeverisë. Është gati, po presim sot të na zbuloj armikun e ri. Është Greqia. Vendi mikpritës i 750.000 bashkëdhetarëve tanë. Sipas mbrojtësit të drejtave të minoritarëve Vangjel Dule, nëse kjo politik bëhet për disa vota më shumë, atëherë është e dështuar. Sa doj këtë të thonë se një politik e tillë sjell vota, po të garantoj se shumë fishin e atyre që sjell e humbë. Replika e kryeministrit ishte e gjatë dhe e mirë menduar. Fillimisht u shprehi habitur se si ca ndërtime në Himar shndërrohen në çështjen ndërkombëtare. Më pas, kryeministri i kumtoi deputetit me siguri për ta dëgjuar shteti fqi se ka ikur koha kur Shqipëria për ulej para Greqisë dhe se disa mëkate i kanë edhe helenët në raport me shqiptarët. As e folura shqip në Athinën e djeshme nuk e bën Athinën sot një qytet shqiptar. As e folura greqisht Himar sot nuk ka për ta bërë kur do të Himarën një qytet grek. Në vitet 90, posaçërisht, i mikpritën dhe i ndihmuan shqiptarët me po dashuri dhe solidaritet njerëzor që shqiptarët kanë ndihmuar grekët e mbetur pa bukë. Unë s'mund mos jem krenar si shqiptar që asdje, as sot, as kur, nuk do i thoshte një greku që për të jetuar dhe përduar në këtë tokë duhet ndrosh emrin tënd. Ti i ke gjetur gjithë kokboshet e Greqisë dhe i ke bërë për vete. Fakti që ti ke pasaport greke të Bashkimit Evropian dhe ne nuk e kemi një pasaport shqiptar të Bashkimit Evropian, mos mendo se na bën ne të ndjehemi të kompleksuar për të vërtetat nga frika se në Bashkimin Evropian ti do influencosh. Këtë kërkon ti personalisht që të influencohet, që të pengohet procesi integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian për qefet e tua. Rama nuk u tërhoq nga qëndrimi për çështjen Çame, pavarësisht sulmeve nga media greke. Çështja Çame është një çështje shqiptare dhe grekët duhet të heqin ligjin e luftës me shqiptarët. Nëse çdo s'ke qef të quajm Çam, s'ka problem. Janë qytetarë shqiptar. Nëse s'pëlqen fjala çështja Çame, s'ka problem. Është çështje shqiptare, është çështje e Shqipërisë. Në debat për marrëdhënet shqiptaro-greke u përfshi edhe ish kryeministri Sali Berisha. E vërteta është se prapa këti qëndrimi qëndrojnë interesa strikt mafioze për Himarën, strikt mafioze. Ish kryeministri Sali Berisha tha se është qesharake tentativa e kryeministrit Rama për ta paraqitur Vangjel Dulen si shkaktar të ligjit të luftës që Greqia mban në fuqi me vendin tonë. Për këtë bandë.